zidi të një këtë ushtri. Numëri 3 presje 37.5 është i barabartë me A. 15.4, B. 29.8, C. 31.8, D. 15.8. Atëre, të zidi. Kemi numëri 3.875. E këthimi, pra kjo është një numër dhjetor. E këthimi njërë në thyes. Atëre, do tjetë 3875 me 1000. Pra këthimi në thyes me emrus 1000. Tani, ta thjeshtojmë këta, që të shohim me cilin nga ato të vesë është e barabartë. Vemre që numërusi mbaron me 5, ndërsa emërusi mbaron me 0. Dihet që nëse një numër mbaron me 5 ose me 0, plotësohet me numërin 5. Pra dhe numërusi dhe emërusi plotësohet me 5. Atër i pjestojnë me 5. 3875, pjestim 5. Pesa, me 300 nuk hyn, me 38 hyn, 7. 7.5, 35. Zbresim, 8.5.3, 3.3.0. Ullim të një 7. Pesa, me 37, prop 7. 7.5, 35. Zbritja, prapë këtu zbritje, 7.5.2, përsa kjo 0. Ullim dhe këtë pesën tjetër. Pesën 25 e në pesër. Pesër 5, 25. Pesë e këmë pesë 0, 2 e këmë 2, 0. Pra, kjo në doli, në basë të shtimit me pesë, doli 775. Pjestojmë dhe 1000 me 5. Ja pa pjestojmë. 1000. Edhe 1000 me qenë se mbaron me 0 edhe ajo për pjestojmë nga 5. 5 me njëshin nuk hynë, me 10 e 2. 2 5 10. Betja 0. Ullim 0. Pesa me 0 e unë 0 e, 0 e 5, 0, betja 0 prap, ullim dhe 0 në tjetë, pesa me 0 prap 0, 0 e 5, 0, betja 0. Kështu që 1000 pjesti për 5 dhe doli 200. Vajdojmë në thjeshtimin. Përsëri, numërusi mbaron me 5, e numërusi mbaron me 0, kështu që plotësohen prapë me 5 të dyja. Dhe 775 dhe 200. I pjestojmë. Atëre, pjestojmë së pari 775. Me 5. 775. Pjestim për 5. Pesa në 7 arynë njerë. Njerë 5, 5. 75, 2. Ullim 7. Përsëri, 5 në 27, a në 5 erë. 5 erë 5, 25. Mbetja 2, 27 e 25. Ullim dhe 5-ën. 5 në 25, a në 5 erë. 5 erë 5, 25. Izbresim. 5 erë 5, 0. Minus, 2 e këmë 2, prap 0. Pra në dole 155. 775, e pjesuar me 5 dhe 155. 200 pjestim për 5. 5 në 200 nuk yrë, në 20 në 4 erë, 4 erë 5 në 20, betja 0,
O limite de zero, pensar em zero é zero, zero é preso zero, mete a zero. Pronto? Então, de 200. Se estou a andar, percebi minha peça, 500 peça, peça, barulho minha peça, 200, barulho minha zero, estou a ter duas, pronto, estou a minha peça. Estou a 500 peça, peça, para não morrer assim, estou a minha peça. Pensa na Nhaxi no Kyun, na peça medida a 1 trier, 3 peça, peça medida, mete a 0 que tu, o link da peça, pensa na peça em dinheiro, dinheiro, peça, peça, mete a 0. Para dar 30 em dinheiro, que tem peça, tem peça. E assim para peça, não dá 30 em dinheiro. Mas só 200, e assim para peça, dá teta. Tu és a 30 em ambiteta, esta tu és a pafesta usme, no que fez toa, naquio. A ter é número 3, pique, teti de estate pes, que me é barabarte me 30 em ambiteta. Na alternativa a te que eu tu, do et já coim alternativa de samba, se que eu esta 30 em ambiteta. Ai, para na lidia me que tu estrela.